Ndihmës sekretari i shtetit për çështjet e Evropës dhe Euroazis në Departamentin e Shtetit, ambasadori Filip Riker, tha se vazhdimi i bisedimeve është rruga e vetme që Kosova dhe Serbia të arrijnë një zgjidhje përfundimtare mes dy vendeve. Serbia and Kosovo similarly need to get back to the negotiating table. Serbia dhe Kosova duhet të kthehen në tryezën e negociatave. Kam kaluar shumë kohë në atë tryezë me ta. Mendoj se vullneti i mirë ekziston tek të dyja palët për të ardhur deri tek zgjidhja dhe të arrijet më shumë qëndrueshmëri dhe ardhmëri për tërë Ballkanin Perëndimor. Stability and prosperity to the whole of the Western Balkans. Duke folur për mundësinë e angazhimit më të madh të Shteteve të Bashkuara, ambasadori Riker tha se Prishtina dhe Beogradi nuk duhet të presin që të tjerët të kryejnë detyrat në emër të tyre. The United States is absolutely prepared to Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të angazhohen. Në fakt un po bisedoja me sekretarin Pompeo rreth kësaj në mëngjes. Dëshirojmë të shohim lëvizje atje, por puna është se ne nuk mund ta bëjmë atë për ju. Kosova dhe Serbia duhet të vendosin së bashku të kthehen në tryezën e dialogut. Kosovo and Serbia need to decide Ai tha se Kosova dhe Serbia duhet të marrin mësim nga marrëveshja e arritur nga Maqedonia e Veriut dhe Greqia. We've seen what happened in North Macedonia with courageous leadership. Ishin dëshmitar të asaj që ndodhi në Maqedoninë e Veriut, me udhëheqës të guximshëm që punuan me udhëheqës të guximshëm në Greqi për arritjen e marrëveshjes së Prespës. Kjo duhet jetë shembull se si çështje të vështira që e kanë shqetësuar rajonin për shekuj të tërë mund të zgjidhen duke u ulur së bashku me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe miqve e aleatëve. Friends and allies, you can get through these challenges. So Veç Kosovës, ambasadori Riker komentoi edhe zhvillimet e fundit në Shqipëri, për të cilat tha se SBA-t nuk janë krenare. Zyrtari i lartë i shtetit amerikan tha se rruga institucionale është mënyra e vetme tej kalimit të krizës politike në Shqipëri. I'm not proud of Albanians in recent weeks because they haven't been using Nuk jemi krenar me shqiptarët këto javët e fundit, sepse ata nuk përdorin institucionet që kanë. Nuk mundet që thjesht të bojkotosh parlamentin ose të dorëzosh mandatet. Ato institucione duhen përdorur gjykatat, duhet të emërohen anëtarët e gjykatës kushtetuese, që përmes kushtetutës dhe përdorimit të këtyre mjeteve të tejkalohen kohët e vështira politike. Shtetet e Bashkuara nuk do të bëhen arbitër i politikave të brendshme të Shqipërisë, por ne do të vazhdojmë të inkurajojmë të gjitha palët të punojnë së bashku me institucionet dhe të bëjnë hapat e duhur që të ecin përpara. Dhe nëse institucionet nuk bëjnë punë, atëherë puno që të ndryshosh ato nëpërmjet mjeteve kushtetuese që keni. Ambasadori Riker, zyrtar me përvojë në çështjet e Ballkanit, i bëri komente të mërkura në një forum të organizuar nga Këshilli i Atlantikut. Për Zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Washington.